Çështja e mandatit të deputetes Olta Gjaçka duket se i ka shpëtuar për herë të tretë gjykimit nga gjykata kushtetuese, teksa është votuar mbrëmjen e djeshme në Parlamentin Shqiptar, i cili ka zgjatur deri në orët e para, pra ka zgjatur goxha vonë. 65 deputet të majorancës kanë abstenuar, 9 kundër dhe 25 deputet opozitës kanë votuar pro. Për këtë, por edhe për çështjet e tjera të rëndësishme do të flasim me zotin Bledar Dervishaj, konstitucionalist. Zoti Dervishaj, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Faleminderit që jemi së bashku në këtë komunikim. Sigurisht unë doja që sot diskutimin ta shohim nga ana juridike dhe të bëjmë një analizë nga ana juaj lidhur me këtë vendim të deputetëve të majorancës. Mund të ndodhë që 65 deputet të majorancës të jenë një mendje të abstenojnë për një vendim që duket se gjykata kushtetuese në fakt ka kërkuar shqyrtimin e çështjes deputetes Olta Gjaçka, por që këtë herë deputetët e majorancës të u dukën të vendosur për të mos ta dorëzuar sërish për herë të tretë zonjën Gjaçka. Mund të marrim nga ana juaj një interpretim juridik lidhur me këtë çështje? Pënderuar, unë qëndrimin lidhur me këtë çështje e kam dhënë që prej janarit 2023, të këtu fillon problematika, nuk fillon sot. Të jemi realistë dhe shumë qartë. Çështja e mandatit të zonjës Gjaçka ka filluar në qershor të vitit 2022. Kur një grup prej 14 deputetësh kërkoi në kuvend një mocion me qëllim ndërtimin e çështës në një gjykatë kushtetuese për papajtueshmëri të mandatit të zonjës Gjaçka sipas nenit 70.3 të kushtetutës. Në rregull, deri këtu duket e qartë situata dhe sipas të modelit që përcakton kushtetuta. Por nuk kishte vetëm ky grupim politik, se duhet kujtojmë që skena politike në atë moment ishte formatuar pak ndryshe, pasi vetë Partia Demokratike vonte nga një ngërçë funksionaliteti dhe mirëkuptimi brenda vetë saj, dhe deputetët e saj ishin të ndarë foltore dhe jo foltore, prandaj dhe kjo kërkesë u bë nga një e 10-ta e deputetëve, pra nga 14, dhe jo nga një e 5-ta, një numër më i lartë, 28 deputetë, të cilët zgjodhën edhe këta të dytët, 28 deputetë të Partisë Demokratike, të drejtoheshin më pas gjykatës kushtetuese, për të konstatuar të pavlefshëm mandatin e zonjës Gjaçka, sa i takon në papajtueshmërisë të këtij mandati. Pra në gjykatën kushtetuese, në termin e saj, përderisa kuvendi nuk i dha zgjidhje që në janar, që në qershor 2022, u drejtuan dy kërkime, një nga 10-ta dhe një nga 5-ta. Të dy këto grupime, po jo, po duhet këtu fillon ngërçi, të dy këto grupime ishin të opozitare. Dhe çfarë kërkon të njëri, dhe çfarë kërkon të tjetri. Në një pikë i pari, ose një dhjeta e deputetëve kërkon të zgjidhjen e një mosmarrëveshje të pretenduar prej tyre me natyrë kushtetuese, sepse kuvendi nuk ishte vendosur ti të miratonte raportet e pakicës parlamentare, sa i takon pavarësisht së mandatit të zonjës Gjaçka. Ndërkohë që kërkon të shfuqizimin e vendimeve të kuvendit. Ndërkohë që grupimi tjetër, pra ai që është më solid, me jo më pak se 28 deputet, ishte drejtuar gjykatës kushtetuese me një objekt, shfuqizimin e vendimeve të kuvendit, të atyre që nuk miratoi raportin e pakicës parlamentare, dhe konstatimin e pavlefshëm apo të mandatit të zonjës Gjaçka. Pra kërkimi i një të pestis ishte më i plotë. Por çfarë bëri gjykata kushtetuese në vlerësimin tim gabim, të cituar që prej janarit 2023, në vendimet numër 1 dhe numër 2, gjykata kushtetuese me të dy vendimet e saj e futi çështjen, dhe kjo është një qëndrim që më kam shprehur qatë herë, po mbushim 2 vjet, e futi çështjen e kësaj natyre, kaq të veçantë dhe kaq të rëndësishme në një rreth vicioz për zgjidhje. Kështu kam thënë atëherë dhe kështu e them prapë. Sepse i dha të drejtë pakicës së pakicës, pra 1/10, për të drejtuar gjykatës kushtetuese, por ja mbylli derën të gjithë 1/5, pra 28 deputetëve, duke i thënë që pa një vendim të kuvendit, dera i nësi gjykatë kushtetuese ngelet e mbyllur dhe pranë meje nuk ka çështje. Tu ishte gabimi i gjykatës kushtetuese. Mund të kishte një opsion tjetër, zoti Dervishaj? Pa tjetër, ishte opcioni shumë i mirë procedurial që gjykata kushtetuese t'i bashkon të këto dy kërkime, pra të 1/10 atëre përfaqësuar nga zoti Balli në Moskaboj, dhe 1/5 nga zoti Bylik Bashi dhe të tjerë, t'i bashkon të dy kërkimet në një të vetme dhe t'i shqyton dhe bashkarisht kur të vendoste si për zgjidhjen e konfliktit të 1/10, si për shfuqizimin e vendimeve 83 dhe 84 të kuvendit të vitit 2022 që rrëzoi kërkesën, nuk miratoi raportet, dhe si për qënjen ose jo të papajtueshëm me kushtetutën të mandatit të zonjës Gjaçka. Dhe çështja do të kishte marrë një zgjidhje themeli, por jo
gjykata bëri një interpretim të veçantë, sui generis do të shëhun në rastin konkret, dhe i kufizoi rolin pakicave. Pse? E them këtë. Sepse zbehu rolin e një të pesës antarëve të kuvendit, janë jom pak se 28 deputet, i të cilët në funksion dhe si pas kushtetutës janë subjekte të pak kushtëzuara. Nuk ja drejtojnë gjykatës në kërkes, duke i thënë unë vi sepse kam këtë interes të lishëm. Pra, janë të pak kushtëzuara dhe këshkojnë në gjykatë për çdo çështje që ata lidhen drejtpërdrejt me interesin publik. Në këtë rast ishte rasti për të zgjidhur themel. Por gjykata, si duket, nuk e mbajti dot në supën e saj zgjidhjen në themel të kësaj çështje, e ktheu mbrapa me vendimin nr. 1 duke i dhënë të drejtë 1/10, pra sot të bardhin atko e të tjerë, duke ja zgjidhur mosmarrëveshjen sipas gjykatës, duke ja shfuqizuar vendimin, ndërsa kërkimin e zotit Alibeaj dhe të tjerë, 28 deputet, ja pushoi si gjykim sepse tha, dhe kjo është për mua ka qenë shumë e çuditshme, gjykata arsyetoi se me vendimin nr. 1 që mora para një ore, unë kam zgjidhur këtë çështje, kështu që s'kam çështje për para me për të shqyrtuar. Këtu fillon gjorçi i saj të zgjatje dhe këtu fillon rrethi vicios. Zoti Dervishaj, më lejoni t'ju bëjmë edhe disa pyetje. Po, më thuaj. Tash vjen edhe kërkesa e tretë. Okay. Kaluan dy vendime të gjykatës kushtetuese. Çështja filloi të bëj tërkuz në diskursin politik dhe pritet që në domenin politik diskurseve dhe zgjatjeve politike do të kishte, sepse majoranca e prirur për të ruajtur një deputet të saj nga një gjykim kushtetues që ndoshta mund të përfundojë edhe me mandat të ndërprer. Filloi diskutimin, tha do ta shtoj çështjen për kontroll apo për një marrje në opinionin e amikut miqësor pranë Komisionit të Venecias. E më së fundmi kuvendi me një vendim tjetër të prillit të këtij viti, çfarë vendosni? Vendosni të mos e dërgoj çështjen për shqyrtim në gjykatë kushtetuese. Historisht një të këtu tashti që u bën dy subjekte bashkë. Një 10-ta dhe një 5-ta, sepse edhe grupimi politik i Partisë Demokratike u bashkua apo jo. Të dy subjektet shkuan bashkë para gjykatës kushtetuese, e cila mori një tjetër vendim dhe tha, unë shfuqizoj vendimin e kuvendit sepse konstatoj antikushtetues, atë që nuk vendosi të dërgonte çështjen për gjykim pranë saj, dhe detyrimin e kuvendit që të sjellë çështjen tek unë. Dhe ja ku jemi tashmë, që kuvendi dije pas mesnatë, pas disa minutash pas kaloi. Nuk e kam miratuar këtë kërkesë të gjykatës kushtetuese. Përdori një modus vivendi, një mënyrë bijetese, se kështu është ajo zgjidhje, kur disa vendosën kundër dërgimit të çështjes, disa vendosën pro, dhe një pjesë e madhe e deputetëve vendosën abstenim. Është një formë mistifikimi kjo, është sepse zonja Sviropali ka thënë se kuvendi do t'i drejtohet Komisionit të Venecias dhe pikërisht ditën e sotme i është drejtuar Komisionit të Venecias në lidhje me këtë çështje, pastaj kjo ka sjell edhe reagime të shumta të ambasadës së Shtetit Bashkuara të Amerikës vetëm pak minuta më parë, të delegacionit të Bashkimit Evropian gjatë ditës së sotme ku kanë shprehur një shqetësim të jashtëzakonshëm lidhur me të gjithë qëndrimin e parlamentit ditën e djeshme e kanë konsideruar këtë si një cënim të ndarjes së pushteteve dhe të funksionimit të sistemit demokratik. Tani, pyetja e parë është, është justifikim nga ana e parlamentit që kjo çështje të kalojë një herë në Komisionin e Venecias, pastaj të shqyrtohet nga gjykata kushtetuese dhe pastaj ndalemi te reagimet? Për të shkuar te Komisioni i Venecias nuk ka nevojë fare të investohet kuvendi sepse duket një lëvizje hipokrite në këtë moment, kur ti ke vendosur të mos dërgosh me vot abstenuese. Le t'ja lëm gjykatës kushtetuese kërkesën të drejtuar Komisionit të Venecias. Është ajo që gjatë një gjykimi tjetër se e shoft këtu do të shkojmë prapë. Do të shkojmë prapë se do dalë një vendim i cili do të mos miratimin e vendimit për dërgimin e çështjes së mandatit të ngjashme pranë gjykatës kushtetuese për shkak se u rrëzohet me vota abstenuese, nuk u miratua. Do të shkojmë prapë në gjykatë kushtetuese. Un jam shumë i sigurt sepse rruga procedurale kongelet nuk ka rrugë tjetër që po deputetët e opozitës, pra 1/10, 1/5 të bërë bashkë tashmë, do të shkojnë në gjykatë kushtetuese për të kërkuar jo vetëm tashmë shfuqizimin e këtij vendimit, por edhe papajtueshmërinë drejt në thelb, pra atë që duhet bënë gjykata në janar të 2023-shit, që ta kishte mbyllur atë më parë. Dhe ky momenti procedural do t'i hapi tezën gjykatës, që ndoshta edhe për të mos rënduar në vendimet e saj, pra atë peshën e vendimit të marrë jo drejt do thoshë natyrë dy vendimeve, ti drejtohet Komisionit të Venecias për marrjen një opinioni miqësor se si të veprojnë në këto raste. Por gjykata e ka pasur shansin edhe në korrik. Përse e them këtë? E them sepse kërkimi në muajin korrik të vitit, pra të atij vendimi që u mor,
nga gjykata kushtetuese që urdhëroi kuvendin të mos sjellë çështjen e patjetër, ishte edhe interpretimi i normave kushtetuese. Dhe ky është funksioni themelor i një gjykate kushtetuese. Zoti Dervishaj, ndjesi ju ndërpres, po ju po thoni që ka patur shanse dhe e përsëritet disa herë këtë gjë nga ana e gjykatës kushtetuese. Pse nuk e ka bërë gjykata? E ka patur shansin për të mos t'ia lënë në dorë edhe parlamentit fatin e deputetes Olta Xhançka. Po thoni ju, të paktën e kështu e kuptuan. E ka patur në janar 2023-shit. E ka patur pse nuk e ka bërë kështu, po ka ndikur këtë rrugë? Çfarë fshihet pas kësaj në optikën tuaj? Një nga grupimet e gjykatës kushtetuese është shprehur në vendim në arsyetimin e saj. Në nëse do të dish opinionin tim, e vërteta dhe e drejta, në vlerësimin tim gjithmonë, kush jam unë po, një jurist jam dhe unë. Në atë vendim të gjykatës kushtetuese, ose në të tre vendimet, është mendimet e pakicave. Aty qëndron thelbi i problemit që nuk është lidhur nga gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka patur një top të zjarrit në janar 2023 në dorën e saj, e ka çuar sërish në kuvend dhe lan domen politik. Tashti do ta çojë në domenin e ndërkombëtar, në Komisionin e Venecës. Mirë do bëj, ta çojë, por do të vi prap, se çështja kështu do shkojë. Do shkojë në Komisionin e Venecës, do merr opinion këshillimor. Pra është një çështje që do të zgjas në kohë, kanë përshtypje. Oa ecën, mandati i pretenduar si antikushtetues që në qershor të 2022-shit konsumohet dhe mund të ndodhemi që në janar të 2025-s apo në shkurt mund të kemi një shqyrtim themelit të kësaj çështje për shkak se Komisioni i Venecias nuk është në dispozicionin e Republikës së Shqipërisë që të marrë opinionet mbledhet një herë. Ata kanë seanca plenare planifikuar, i kanë tetor, i kanë 10 dhjetor. O kërkesa do bëhet tani, e do shqyrtohen tetor, po s'ma domun ta kapin afatin, ndoshta ta kapin për 10 dhjetor që gjykata kushtetuese ta shqyrtojë që në janar. Por mund të ndodhë, këto janë truke procedurale që përdoren dhe politika, edhe avokatia, edhe jurisprudenca, që mandatit konsumohet i tërë dhe vetëm 2 muaj përpara përfundimit të vetë mandatit të kuvendit mund të kemi dorëheqje gjatë gjykimit dhe ja që çështja mund pushohet dhe s'kemi vendim fare. Pse? Sepse gjykata kushtetuese nuk i ka dhënë një herë mirë përgjigje të kërkimeve të 1/5-s, sa i takon qoftë papajtueshmërisë mandatit. Nuk i ka dhënë se ka dashur, se nuk ka ditur, se ka patur një koordinim të mirëfilli me majorancën, pse nuk i ka dhënë? Nuk di ta them këtë, po ato që kanë pasur në mendje ata i kanë shkruar dhe i lexojmë të gjithë, po fakti është fakt. Kjo ka ngelur pa vërtetim përfundimtar. Pika 3 e në 7 kushtetutës. Pra kërkimi i 1/5-s ka ngelur pa shqyrtim, qoftë herën e parë, qoftë herën e dytë. Dakord, zoti Dervishaj, sepse e kemi pak kohën e limituar, do doja që të ndalemi pak edhe në disa çështje të tjera. Jo, pa problem, është në të mirën edhe të publikut për të kuptuar në fakt se si do të vijojë kjo çështje deri ne kuptuam. Drejtim, një gjë të vogël. Po, më thuaj. Mos zbatimi vendimeve gjyqësore, sipas kodit ton penal, është vepër penale. Jam kurioz tashmë që vendimi të paktën i korrikut, ku gjykata kushtetuese urdhëron kuvendin e Shqipërisë në klapa deputetët e tij, të zbatoj vendimin dhe të dërgoj pranë saj çështjen për gjykim, nuk u bë. Kë do të kallëzoj gjykata kushtetuese në raport me këtë vendimare të djeshme, sepse është konfirmuar një vepër penale. Apo në veprimtarinë legislative, askush s'ma përgjigjësi. Më kupton ku e kam fjalën? E kam fjalën se të interpretimi kushtetutës siç e ka kërkuar 1/5-a, nenin 70.1 dhe pika 3, kombinuar me nenin dhe tjera që ata legjitimojnë të drejtojnë kësa gjukate. Nuk është bërë dhe kjo ka krijuar teren që çështja të rrotullohet disa herë. Dakord. Zoti Dervishaj, do të lutesha pak më shkurt në këto dy pyetje të radhës që kemi, sepse kemi vetëm 5 minuta në dispozicion, do të duhet të konsumojmë dy çështje shumë të rëndësishme. Kam fjalën këtu për çështjen e zotit Berisha, i cili është njohur po ashtu ditën e sot me të njëjtën mas, arrest shtëpia, i ka qenë 2 ditë më parë në SPAK. Si keni parë ju këtë çështje të zotit Berisha? Paraqitjen e tij 2 ditë më parë dhe po ashtu pa vendimin e ditës së sotme për të vijuar për të qëndruar në shtëpinë së bashku me dhëndrin e tij. Unë e kam parë dhe vijoj ta shikoj si një mas. Këtu pra flasim për zonjën Xhançka, pastaj për zotin Berisha, ka dy standarde të ndryshme të çështjeve të rëndësishme? Po i lidh këto dy çështje së bashku sepse vlerësimi i masave të sigurimit është gjithmonë personal, nuk është në grup. Vlerësimi i një masë sigurimi duhet vendosur dhe duhet aplikuar është personal. Se kam parë dhe gjykatën e posaçme që ku vendos masa vlerësimit, vlerëson kriteret e zbatimit të saj apo kushtet në grup për 20 veta, sikur i ka njësoj. Ndërkohë që një njeri ka një emër, ka një mbiemër, ka një aftësi, ka një historik dhe është i mëvetshëm. Në rastin konkret, aplikimi i masës sigurimit arrest në shtëpi ndaj liderit të opozitës është i tepruar dhe i pajisifikuar. Ky është vlerësimi im. Qoftë si avokat,
i pa justifikuar, sepse konsiderohet një mas ndëshkuese e marrë për shkak të mos paraqitjes në SPAK kur u thirr nga organi drejtësisë. Ndërkohë që pretendoi antikushtetueshmëria e kërkimit dhe procedurës së ndjekur nga prokuroria e posaçme, prej zotit Berisha. Kështu që unë e vlerësoj tashmë edhe më keq, edhe më pak akoma, nuk ka asnjë justifikim që zoti Berisha do të shmangë drejtësisë, që të manipulojë dëshmitarët apo provat, apo do të plotësojë një nga ato kriteret e tjera që bën të nevojshme aplikimin e kësaj mase të vendosur në arrest shtëpie. Okay. Mos harroj, për pak ditë presidenti i Republikës do nxjerrë dekretin presidencial për caktimin e datës së zgjedhjeve. Dhe nën këtë logjik, sikohen në kontekstin e përgjithshëm, do duket si ndërhyrje në zgjedhje apo në vullnetin e zgjedhësve, aplikimi i masave të sigurimit, qoftë të kësaj shtrënguese, kësaj natyre, kur kemi lider të opozitës, apo dhe të aktorëve tjerë politik, ndaj do duhet shumë kujdes në vlerësimin e kësaj situate nga strukturat e posaçme, kryesisht nga gjykata, të cilën e kam parë goxha jo korrekte në trajtimin e rasteve në fjalë, sidomos të rastit Berisha. Aplikim i masave shtrënguese pa kriter dhe pa nevojshmëri për të zbatuar të tilla masë. Ndërkohë që ishte shumë e aplikueshme një masë tjetër sigurimi që të garantonte edhe hetimin penal, edhe vijushmërinë e ushtrimit të mandatit. Cila, cila masë tjetër mund të ishte? Zoti Berisha e ka shkelur masën e tij, bën fjalime hera herës nga balkoni i shtëpisë, nga dritarja e shtëpisë së tij, ka pritur më herët në shtëpinë e tij njerëz miqtë e tij të afërm, ka komunikim të herëshëm. Të mos komunikoj me të tretë. Kjo është kufizimi. Të komunikojmë të tretë. Na e thoni ju, sepse të paktën është interpretuar që zoti Berisha i është zvaritur dhe i është zgjatur kjo masë për këto arsye. Për çfarë arsye? Ka shkelur arsye. Po ai ushtron një mandat politik të cilën ja ka dhënë populli dhe të zgjedhurit e vet. Dhe atë të mandat që dhënë prej popullit si ta kufizoj? Të mos komunikoj me popullin për zhvillimet e tij politike apo për organizimin politik? Kjo nuk e prish hetimin penal të çështjes konkrete. Absolutisht jo. A, do të aprishte hetimin penal nëse Zoti Berisha komunikonte shehurazi me filan të shpitar, me filan drejtor, apo ish drejtor, në mënyrë që të prishte, apo të ndoste, si do të ka prova. Këtë se ka bërë, atër komunikimi politik me zgjedhësit dhe simpatizantët e tij nuk konsiderohet shkelje e masës. Ndaj, një masë me put, detyrim për të paraqitur, ose e më veç me farë, ndalimi për dalja shtetit, është më se jo të pranushme, po garanton të hetimin penal, garanton të aktivitetin politik në të dyja krahët. Ky është vlerësimi im pak në personal. Dakord, flasim pak edhe për një tjetër çështje të rëndësishme, sikundër është Komisioni Antikorrupsion, që do të drejtohet nga zoti Fatmir Xhafa, e ka folur edhe gjatë ditës së sotme në takimin që zoti Rama ka bërë në qytetin e Elbasanit me përfaqësues të majorancës, me drejtore të ndryshëm, edhe ministra po ashtu. Zoti Xhafa ka theksuar se puna e komisionit do të vijojë, edhe pse opozita nuk do të marrë pjesë në të. Po pyetja ime për ju është, Komisioni Antikorrupsion do të mund të garonte punën apo do të cënonte deri diku punën e institucionit të SPAK-ut në optikën tuaj? Po pse e cënon? Sepse komisioni ne i vendosim termin e shkurtër. E cënon, thoni ju. Por pse e cënon? Mua nuk më duket se. Okej. Okay. Në këtë momente nuk më duket në një rezik, as për të ndezur lampa, që OBB po na rezikohet puna e spa. Po pse duhet ky komision atëherë, për sa kohë kemi një institucion që mund ta bëjë një funksion të tillë? Ne patëm një, për më lehtë shpjegojmë, ne patëm një vlerësim të thelluar, analizues, në vitin 2015, ta i takon sistemit drejtësisë. Dhe arritëm një konkluzion, ne na duhet një prokurori e posaçme dhe një strukturë e posaçme si BKK-ja për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar në vend. Dhe e krijuam. Ne thamë që do të krijojmë këtë strukturë të posaçme me një mandat 9-vjeçar sa i takon prokurorit pa drejtë emërimi, dhe kështu e shkruajmë në kushtetut. Të gjitha këto struktura të posaçme kanë një qëllim të caktuar. Ky komision që është ngritur parlamentar sa i takon vendimit që un kam parë, qoftë të strukturës përbërjes tij, qoftë të antarësisë të formës propozuar se kush do të jenë deputetët përbërës, nuk shikoj se synimi është drejt SPAK-ut, po është drejt shtetëpërjes, mirë qeverisës, etj. Pra në dukje, qëllimi është i mirë, është dhe duhet pranuar. A do bëhet opozita pjesë e këtij komisioni? Kjo pastaj ngjelet në vlerësimin politik. Deri tani nuk është pjesë, të paktën këtë e di. Në aktorëve politik që janë në tregun aktual politik. Por mos haro, ka dhe deputetë të tjerë që do dëshironin të ishin pjesë e komisionit. Edhe pse janë në strukturë opozitës, sepse shikove dhe vendimin e kuvendit, nuk e shohun të objektiv dhe të plotë. Sepse thot antarti ka përcaktuar me formacion politik, Partia Demokratike, Partia Demokratike. Jo, ka dhe antar që i përkasin partive të tjera
grupeve apo jashtë grupeve të tjera parlamentare, të cilat ndoshta dëshirojnë të jenë pjesë e kuvendit. Apo në qoftë se vërtet qëllimi është i sinqert, i drejtë, objektiv, që të reformojmë disa gjëra që mund të shkojnë në nivel kushtetues. Nuk është çudi, por jo në këtë legjislaturë, por në legjislaturën tjetër që do ndali pas zgjedhjeve, le të se vota nuk jepet dot, edhe të duash pesë dyshim kushtetues do hysh në janar, shkurt nuk hyn, nuk pendon. Atëherë ngelet që ky produkt që ky komision do bëj, nëse do të bëjë gjithmonë, i kaloi legjislaturës tjetër për vlerësim dhe për gjykim. Duhet apo nuk duhet votuar? Nuk e shikojnë me risku në asnjë drejtim dhe nuk ka pse prokuroria posaçme, gjykata apo çdo kush tjetër ta mendoj se po futen duart e spaku. Duart e spaku nuk po futen, sepse të vutesh duart e spaku thotë kesh një ligj gati, e ti thua po, ky spaku shkrihet. Kjo është futje duart e spaku. Dakor, zoti Dervishaj, faleminderit shumë për këtë komunikim. Asgjë, me shumë kënaqësi çdo herë që do të mfton. Kënaqësi e jona, faleminderit shumë për bisedën sot. Mirë, kemi ardhur në fund të kësaj bisede, faleminderit që na ndoqët.